Në takimin tonë me rubrikën Nutricionistja. Hyrida Basha, mirë se vjen në shtëpi. Mirë se të rigjej. Me kënaqësi të madhe e presim fjalën tënde një herë në javë në shtëpin tonë për problematikat e ndryshme, këshillat e domosdoshme, të cilat nga pak, në qoftë se fillojmë e zbatojmë, kuptojmë se ndryshojmë stilin tonë të jetesës. Në këtë mënyrë, do të minimizojmë problemet shëndetësore. Dhe ato probleme që ndoshta në këtë moment i kemi, fillojmë i mbajmë nën kontroll e me kalimin e kohës do të ndjejmë edhe rezultatet. Këtë herë do të flasim për një problematikë që nuk është aq e rrallë, mëlçia e zmadhuar. Në fakt Bruna, jo pa qëllime kam zgjedhur këtë temë, për dy arsye. Para, sepse është një fenomen që po ndodh shpesh dhe jo vetëm tek moshat e rritura, por edhe tek fëmijët, por së dyti duhet kuptuar që është një ndër situatat që është pjesë e sindromit post-Covid. Çfarë do të thotë? Pasi kemi kaluar Covidin dhe pasi kemi menduar që jemi shëruar, deri 6 deri 9 muaj vazhdojmë të kemi problematika shëndetësore që lidhen me këtë situatë. Dhe një ndër to është patjetër edhe hepatomegalia. Çfarë është hepatomegalia? Hepatos është mëlçi, megalia e zmadhuar, pra nga latinishtja. Mëlçia e zmadhuar, por çfarë ndodh? Ndodh që njerëzit e ngatrojnë me steatozën, pra me dhjamosjen e mëlçisë. Në fakt ka raste kur bashkëshoqërohet, sepse pa diskutim që një ndër arsyet pse ndodh kjo situatë është dhe obeziteti. Në fakt duhet të kuptojmë që mëlçia e zmadhuar nuk është sëmundja në vetvete. Është një problem sekondar i një problematike shëndetësore që realisht është burimi i saj, por kujdes duhet gjetur dhe duhet diagnostikuar vetëm në rrugën mjekësore. Pra është mjeku specialist, hepatolog, i cili mund të të përcaktoj ty që ke një lloj problematike të tillë, sigurisht nëpërmjet ekzaminimeve të ekos abdominale apo të ekzaminimeve transaminazave apo elementeve të tjerë të gjakut që lidhen me mëlçinë. Kështu që të kemi kujdes, jo çdo simptom që ne ndjejmë është patjetër kjo. Duhet patjetër që në momentin e parë që shohim diçka që nuk shkon me organizmin ton, ti drejtohemi mjekut. Dhe si kundër thash, ekspozimi ndaj toksinave, konsumi alkoolit, konsumi i produkteve analgjezike, acetaminofen, paracetamol, brofen, e gjitha këto merat, janë element ose po themi arsye përse një individ mund të ketë mëlçinë e zmadhuar. Dhe pa diskutim që të gjitha këto, sidomos medikamentet përdoren për një arsye X, ndaj sëmundja kryesore duhet gjetur me patjetër. Ku flasim për toksina, nuk flasim vetëm nëpërmjet ushqimeve, por flasim edhe toksinat që ndodhen në ajër, apo radikalet e lira, apo elementet, apo gjithë papastërtitë, smogu e gjithçka me radhë ndikon në organizmin ton. Ne dim që mëlçia është një organ filtrues, pra është një organ pastrues. Dhe pa diskutim, nëse do filtroj, çfarë do filtroj? Mbeturina dhe, si të themi, problematikat që vijnë nga jashtë, si nëpërmjet ushqimit, ashtu edhe nëpërmjet ajrit. Ndaj, për të ndihmuar këtë proces, për të rregulluar përmasat e një mëlçie të zmadhuar, se gjithë ideja kjo është që kemi dalë nga përmasat, atëherë duhet të kujdesemi shumë për regjimin ushqimor. Obeziteti, diabeti, sëmundjet autoimunitare janë një arsye fort për të pasur steatoz. Nga ana tjetër edhe më fal, hepatomegali. Nga ana tjetër kemi dhe bashkëshoqërim ndonjëherë të një rritje të masës dhjamore rreth mëlçisë. Pse ndodh kjo? Në bark ne kemi dy lloj dhjami, le ta quajmë. Shtresën subkutane, që është nën lëkurë dhe pa diskutim është thjesht diçka estetike dhe nuk na prish ndonjë problem shëndetësor, por kemi edhe dhjamin visceral, është ai që rrethon gjithë organet e brendshme të barkut. Dhe pikërisht në këtë rast ndodh ndonjëherë që edhe te mosha fëminore të ndodhi të kemi steatoz, por ndonjëherë edhe hepatomegali për dhe arsye të tjera, mund të kemi kaluar një hepatit, kalon pasoja e të tjera me radhë. Ndaj është shumë e rëndësishme ti si të themi, ti drejtohemi disa rregullave që lidhen me ushqimin, me aktivitetin fizik ditor, me konsumin e ujit 2.8 litra në ditë minimalja, me stimulimin e djersitjes, sepse çfarë dim? Dim që gjatë djersitjes ne nxjerrim dhe toksina apo jo. Kështu që një mënyrë fare e mirë për të ndihmuar organizmin është edhe djersitja. Ndaj aktiviteti fizik, ushqimi i rregullt i bazuar në fruta dhe perime, kryesisht që përmbajnë acide të larta yndyrore esenciale, por që nga ana tjetër përmbajnë fibra kaq të rëndësishme për mëlçinë, janë ideja më e mirë. A mund të referoj disa produkteve konkretisht? Pa tjetër që po, kryesisht bishtajat janë një aleat shumë i mirë i mëlçisë. Kanë një aftësi shumë të mirë për të larguar radikalet e lirë dhe për të rregulluar edhe nivelin e insulinës. Ne kur bëjmë shpjegimin e sistemit tretës, gjithmonë e harrojmë mëlçinë dhe pankreasin. Por në fakt janë aty pjesë e sistemit tretës që ndoshta ushqimi nuk kalon tek ato, por pa ato gjithë ky proces nuk mund të funksionojë. Kështu që patjetër nëse ne nuk rregullojmë mjedisin e këtyre dy organeve, patjetër dhe insulina do të rritet, pra do të shkojë në vlera jo normale ose mund të bjerë në rastin më të keq dhe përsëri kemi problematika shëndetësore. Kështu që fatmirësisht në Neranzi ka
shumë alternativa. Në fakt, fasulet e zeza dhe fasulet mung janë fasulet të cilat kanë aftësi më të lartë antioksidative, por nga ana tjetër dhe antitoksike, sepse gjithë kjo ndodh nga një lloj toksifikimi që i bëhet mëlçisë. Dhe përgjithsisht duhen ushqime hepatoprotektore. Çfarë janë këto? Që kanë sasi të lartë antioksidantëve, por dhe të mineraleve, selen, zinc dhe magnez. Saher e saher i them unë këto, sepse nuk janë vetëm ndihmues të një organi të caktuar, por janë ndihmues të një sistemi të tërë që ndodhi në organizmin ton. Kështu që një ditë mund të konsum, plus që kemi thënë duhet të konsumohen bishtajat në javë. Po, kuriga. Në një linj gjithmonë. 3-4 herë në javë kemi thënë gjithmonë që është mirë të konsumojmë bishtajat dhe kur themi bishtaje jo domosdoshmërisht fasule. Kemi thjerëzat që janë të kuqe me ngjyra jeshile, të zeza. Kemi të zeza patjetër, kemi qishrat që janë shumë të rëndësishme, është soja gjithashtu, është fasulja syzez që zakonisht e themi, është batha, por kujdes batha, tek personat që kanë deficiencë të enzimës glukozgjash difosfatazës, nuk duhet ta përdorin, pa diskutim që i referojmë një temë tjetër për këtë, por që duhet jemi shumë strikt në përdorim të kujdesshëm, ndërkohë dhe farat oleike, faraliri, farakia janë të pandashme për secilin prej nesh, jo vetëm për mëlçin, por për të gjitha për të gjithë mbrojtjen e sistemit ton shëndetësor. Nga ana tjetër dhe në formën e vajrave mund të përdorim vajin e lirit, mund të përdorim vajin e ullirit, vajin e kokosit që kemi përmendur dhe herë të tjera dhe të mos harrojmë mikroalgat, të cilat janë shumë të rëndësishme, spirulina dhe klorela. Të mos e harrojmë kur përdorimin e tyre të paktën në 2 lugë çaji në ditë, nëpërmjet një smoothie, në sallatë, në një supë që është ndërtuar me perime apo edhe në një sallatë frutash nëse mund ta përdorim klorelën apo spirulinën. Nëse nuk na pëlqen shija, sepse okay, ju të gjithë kemi të njëjtat shije ushqimore, mund ta shoqërojmë pak me limon që patjetër i rrit edhe nivelin e vitaminës C dhe rritim edhe përthithjen e këtyre elementëve, por pa diskutim edhe me pak mjalt. Ndërkohë, filizi i elbit, të gjitha filizat, vetë nga fjala filiz, do të thotë është diçka e re dhe përmban sasinë më të lartë të antioksidanteve. Çfarë është një përshëndruar? Po, çfarë është një antioksidant? Është një armë që bima e ka për të mbrojtur nga agjentët rrethues. Dhe këto armë na i falin ne nëpërmjet konsumit të tyre. Dhe sa më i vogël ti bima, aq më të lartë ka nivelin e antioksidantëve, sepse aty i duhet më shumë forcë për të rritur. Kështu që përdorimi i filizave, kryesisht i elbit, po edhe kujdo tjetër, është një alternativë shumë e mirë për të bashkëshoqëruar në sallate e tjera me radhë. Nëse i referohemi mëlçisë, gjithmonë flasim për gjëmbaçin ose lule gjëmbaçin, apo jo? Është e njohur. Është shumë e njohur dhe jo më kot. Është e pasur me antioksidantët më të mirë dhe është aleati hepatoprotektor më i mirë i mëlçisë. Pra hepatoprotektor është mbrojtës i mëlçisë, se nuk dua të ngatrohemi me termat. Kështu që përdorimi me këshillën e mjekut, sepse varet një individ mund edhe të marrë medikamente, kështu që nuk mund të abuzohet shumë me sasinë pavarësisht se jemi duke folur për produkte të shëndetshme. Në vazhdimsi e themi që është mjeku ai i pari që për akton diagnozën, jep këshillat dhe këto janë këshillat të cilat i pasurojnë ata që e dinë që kanë këtë problematik, janë produkte të shëndetshme të cilat mund të përfshihen në regjimin ushqimor. Sikundër tham për bishtajat, bishtajoret që janë shumë të rëndësishme jo vetëm për këtë problematik, por për personat me diabet, për personat edhe për personat të shëndetshëm që duan të ushqehen në mënyrë të tillë. Patjetër, sepse kur flasim nuk flasim për personat e sëmur, flasim për personat që janë të sëmur, por dhe nga dhe ata të cilët janë mirë dhe s'kan pse shkojnë në një problematik shëndetësore për fare pak gjë. Kështu që ideja e të folurit ton nuk është të mësojmë njerëzit se nuk din, por jeta e vrullshme nuk të lejon ndonjëherë të kombinosh gjërat e duhura. Të gjithë e dim që ushqimi është kryesori, sepse shpesh më thonë, o, Yrita, po ne e dim që ushqimi është kryesori. Është, po atëherë pse je smur? Sepse ti nuk e zbaton mjaftueshëm mirë atë. Ti nuk gjen kohën për veten dhe të gjesh kohën për veten është të përgatisësh një smoothie në mëngjes dhe të hedhësh një lugë klorela apo spirulinën apo tumerikun, erëzat e kështu me radhë. Klorelës dhe këshillat që sugjerove për to, vlen edhe për fëmijët? Po patjetër që po. Patjetër që po, vlen edhe për fëmijët, patjetër që është në dozim më të vogël, megjithatë e kemi thënë dhe më përpara në Ranci i bashkëshoqëron dhe me mënyrë përdorimi të gjitha produkteve të veta, kështu që mund të gjejmë edhe dozimin aty, sepse nuk mund të ndalemi dot tek secila. Po të vëmë re aty, kemi një element shumë të dashur ushqyes për mua, dhe janë domatet e thara. Unë kam përmendur shumë herë që janë alternativë shumë e mirë, madje janë edhe më e shëndetshme sesa një domate e freskët. Edhe është ndër të rrallat produkte që unë preferoj ta marr të thatë dhe jo të freskët, për të vetmen arsye sepse përveç se ti mund ta kesh në çdo stin,
ajo ka sasinë më të lartë të përqendruar të likopenit, që është një antioksidant shumë i fuqishëm. Ndërkohë që në një domate normale, vlera e tij është më e ulët, më fal, natyrale se thash normale, është më e ulët. Pse? Sepse gjatë gatimit, gjatë përpunimit, likopeni ka aftësinë të përqendrohet. Kështu që sa më shumë e përpunuar ti domatja në formën e sukove, të salcës, të thara në formën e gatimit ose të pjekura, zakonisht bëjmë domate të pjekura, në këtë rast ne likopenin e marrim në sasi më të lartë. Por likopeni nuk është aleat vetëm i femrave, vetëm i meshkujve apo vetëm i fëmijëve. Është për të gjithë ne, sepse tek secili prej nesh gjen vendin për të kuruar problematikën që ai dita trajtoi. Dhe veç kësaj është një sun protector shumë i mirë. Kur kemi folur për një temë lidhur me rrezatimin diellor dhe mbrojtjen, domatja ka qenë një ndër produktet që unë kam referuar për i të faktit që na mbron gati deri në 15-20% mbrojtje diellore. Dhe ka qenë një kuriozitet shumë interesant. Se ndonjëherë prirem te për të gjem këshilla që kanë të bëjnë me dukjen, me estetikën, por në fakt është ato vlerë kaj shumë për një shëndet mirë që kur vjen së brëndshmi reflektohet edhe si jashtë. Patjetër, shpon ndërkohë që është patjetër e pasur dhe me vitaminën E, ka karoten shumë sepse ngjyra e saj e portokalli patjetër i dedikohet pranisë së karotenit dhe alfa beta karotenit, kështu që është shumë e rëndësishme të merret dhe prandaj edhe është shumë mbrojtës i mirë ndaj rrezeve ultraviolet dhe mos të mendojmë që kaloj vera dhe s'kemi më nevojë për mbrojtje ndaj diellit, gjithmonë kemi nevojë për mbrojtje ndaj diellit, dhe aq më tepër që beta karoteni është shumë lidhur dhe me shëndetin e mëlçisë. Kështu që të ruajm veten sa më shumë të jetë e mundur, por në mënyrën më natyrale. Vërtet medikamentet japin një shërim në kohë shumë të shkurtër. Por pasojat që mund të lëri një medikament një ushqim nuk i lë kurrë. Kështu që miku më i mirë natyra. Miku më i mirë është natyra dhe kur ne kemi në dorë që të bëjmë kujdes edhe të përdorim produktet e duhura, pse jo? Është një shërbim i madh që ja bëjmë vetes tonë. Këshilla e fundit për personat të cilët në këto momente e din, janë të diagnostikuar, e kanë këtë problem. Krahas këshillës së mjekut. Krahas këshillës së mjekut, investimi më i mirë, po, patjetër, investimi më i mirë që i bëjmë shëndetit janë ushqimi, aktiviteti fizik, konsumi ujit dhe patjetër qetësia. E di që është shumë e vështirë që në ditë e sotme të jesh i qetë, por nëse një situatë nuk e zgjidh pse shqetësohesh dhe nëse një situatë e zgjidh përsëri pse shqetësohesh. Kështu që gjithçka duhet ta marrim me pozitivitet. Të falenderoj shumë edhe sot për informacionin që sollën në Lajë 24. Ju falenderoj edhe ju miq, miru pafshim, uroj të kaloni një ditë të mrekullueshme.